përshëndetje, miq të rritës, po takohemi pra bashkë edhe këtë ditë të shtunë, bashkë me mua dhe ekipin e rritës që sjellin storje të ndryshme nga tereni. Po ashtu, me pjesën e parë, do ta kem të ftuar Olsiona Shalën, neurometriste në qendrën Verbatoria. Verbatoria është qendër e cila i zbulon talentet e ndryshme të fëmijëve. Gjithashtu, do të vazhdojmë me pjesën e dytë, intervistën e dytë, ku kam të ftuar zonjën Fikrie Saliu, që është higjieniste dentare, që ka ardhur nga Finlanda për të kontribuar në vendin tonë. Po ashtu, si fillim po ju ftoj ta ndiqni një histori që lidhet gjithsesi me higjienën orale, ku Erdonita na sjell në bashkëpunim me dentistin e fëmijëve, Gjeradina Ujkanin, një histori për rëndësinë e kujdesit ndaj dhëmbëve. E ndjekim historin dhe rikthehemi pas pak me mysafirin e parë për sot. Rëndësia e kujdesit të dhëmbëve, sidomos tek fëmijë, duhet të jetë primare. Këtë kërkesë ka adresuar Gjeladin Ujkani, dentisti fëmijëve. Sipas tij, nga Ministria e Arsimit është kërkuar që gjatë regjistrimit të fëmijëve në klasën e parë, të kërkojnë nga prindrit edhe konfirmimin për gjendjen e dhëmbëve. Sidomos mollarëve të parë të përhershëm, të cilët fillojnë të dalin rreth moshës 5-6 vjeçare, ose siç njihen ndryshe dhëmbët e qumshtit. Ai madje tha se prindrit duhet të kushtojnë rëndësi këtyre dhëmbëve, për shkak se duke menduar se edhe këta janë dhëmbë të qumshtit, te një pjesë e madhe fëmijëve ende pa arritur moshën 7-8 vjeçare, po dëmtohen atëshëm, duke rrezikuar kështu shpeshherë edhe nxjerrjen e parakoshme të tyre. Kërkojmë si organizatë, si projekt dhëmbë shëndosh fëmijë të lumtur që me undalu futja ushqimeve të dëmshme në shkolla, edhe me u bë pastrimi dhëmbëve brenda hapësirave të shkollës sa gjatë kohës sa fëmija që ndrojnë shkollë, e vendimi i komunës Prishtinës që më u bë me mësimin gjithditor me disa shkolla me një pilot projekt program, është i mirë se o ardhën, për shkak që fëmijët kanë me pas mundësi me ushqy shëndetshëm edhe në mëngjes edhe në drek, edhe me pas siguri gjatë kohës sa ata që ndrojnë në shkolla, po edhe është mirë edhe na javën tjetër veç kemi me kërku prej kuvendit komunal, prej kryetuarit edhe prej nën kryetuarit si Jona Lushaku, që është një njëkosisht edhe drejtoreshe arsimit, që në momentin që fëmijet e kryjnë mëngjesin, me pas mundësi me i pastru edhe dhëmbët. Edhe kohën e drekës kur ta përfundojnë, me i pastru dhëmbët. Na kemi me bani, kemi me marë gjendje në fillim shtatorit, në 2-3 shkolla, në 2-3 klasë, ma ndej edhe në shkolla që nuk janë përfshinë në program. Edhe me pa, brenda një viti, nëse fëmijët ushqehen shëndetshëm, për me pas edhe dhëmbë shëndosh, edhe organizëm shëndetshëm, përgjithsi, me pa edhe gjendja dhëmbë mas një viti, sa po ndryshon, tek fëmijët që edhe janë ushqy shëndetshëm, gjatë kohës sa janë kanë qëndru në shkollë, e nuk janë ushqy me ushqime të shëndetshme, e nuk kanë dalë gjatë pushimit gjatë të shkurt, jashtë objektit shkollor, jashtë rrethojav, me pa sa po ndikon ideja e vendimi i kuvendit komunal të Prishtinës edhe të gjendja e shëndetit dhëmbëve, shëndetit përgjithshëm tek fëmijët. Nga Ministria e Arsimit kanë kërkuar po ashtu edhe ndalimin e futjes së ushqimeve të dëmshme në objektet shkollore, sidomos ushqimeve me shumë krep, sheqer dhe pije të gazuara. Unë e pres që kemi me pas në një bashkëpunim shumë të mirë me kuvendin komunal të Prishtinës, edhe ka me qenë shembull për bashkëpunim edhe me kuvendet komunale tjera në nivel të shtetit, që fëmijet gjatë qëndrimit në shkollë, gjatë mësimit gjithditor, nuk ndryshon shumë prej qëndrimit në kopsht, edhe gjatë qëndrimit në kopsht edhe në qerdhe, jonë ushqyën shumë të në rasteve shëndetshëm, po nuk kam pas mundësi me i pastru dhëmbët, se ne edukatore nuk mundet më kujdes për 25 fëmijë me u pastru dhëmbët, po dhe duhet me kriju kushten se cilin shkollë, ato ku zbatohet programi gjithditor, mësimi gjithditor, me kriju sa ma shumë hapsir për me majtë higjenën personale fëmijat të durve, po dhe të pastrimit dhëmve, se nuk mjafton një banjo, një WC, një 2-3 lovabo për 501.000 fëmi, një minëzënës. Shë që duhet me kriju sa ma shumë hapsir edhe për majtën e higjenës, edhe për kuzhina që jonë veç të upunu në, po flasim këtë ras për shkolla që i kema afër këto shkollën Dardanis, Gjemal Mustafa edhe Pajkunica.
e gjithë ata në zonë sion klasave 6, 7, 8, 9, kanë më bartë në shkollën Gjevde Doda, që jemi tani veç para hyrjes. Shkolla mesme të mundohen po bartë në një objekt tjetër, ka drejtimi i Fërshkosovës, është vendim shumë i mirë. Shkollat e mesme është mirë më u largu prej hapsirav ku ka popullat më të madhe, sidomos edhe shkolla që është shumë afër nesh Shtefan Gjeqovi. Edhe ajo më këtu në shkollë fillore, por banorët e Lazës Lakrisha që është bërë vend i popullun shumë, me fëmi po dhe me tritun, kam shtu numëri populatës tash edhe me ndërtime e treja. Si pas dentistit, kjo do të ndikon të në ruajtje në shëndetit të dhëmbëve, shëndetit të përgjithshëm, por edhe sigurin e tyre gjatë qëndrimit në shkollë. Unë besoj që kam e qenë shembol që edhe prindre që i kanë fëmit jashtë institucioneve publike, ja shkolla fillore, por në institucione private, me ba kërkes më këthu edhe në institucionet shkolla publike të komunave tona, në këtë rast të komunës të Prishtinës. Pa tjetër që ka me ndryshu shprehia e kujdesin ndaj dhëmve, se ndryshe është kur e ki regull, e ki ligjë, që fëmijët e klasës të parë, sa të shenë me shku me i pastru dhëmvet, po ashtu edhe klasës 2, klasës 3, 4, 8, 5, edhe fëmija vetë kanë me po që kanë ma pak të lashe me dhëmbët, edhe kanë me po në një tarë me ju shumë klarkë që kanë me pas të përgjithsi dhëmbët shëndetshëm. Sidomos kur fillojnë me dalë dhëmbët e përhershëm, e kur kompletohen dhëmbët e përhershëm, rreth moshës 2-13 vjeqarën për jashtim aty në dhëmbët që ndrohen ma vonë. Në manë, qëllimi është që mi bani fëmi 11 vjetë edhe mi pas ndrim dhëmbët qumshit edhe mi pas dhëmbët e përhershëm të shëndosh. E kjo që ka bërë Kuvendi Komunali Prishtinës ka me ndiku që me qenë gjendja e përgjithshme e dhëmve mire. Ky është viti 10 shkollor i realizimit të projektit Dhëmbë të Shëndosh Fëmijë të Lumtur, projekt që monitorohet dhe bazohet në rekomandimet e Komitetit Ndërministror të Programit Shkollat Promovuese të Shëndetit. Pas sa historisë që ndoqëm, jemi pra bashkë, e bashkë me mua është edhe mësafirja ime e parë për sot, është Olsiona Shala, vjen nga qendra Verbatoria. Olsiona, mirë se erdhe sot në rritë. Mirë se gjitha, falem derit besa për ftesën. Olsiona, sot du të flasim për qendrën Verbatoria. Po. Verbatoria është qendrë që bën matjen e testeve dhe zbulon talent të ndryshëm, si për fëmi, po ashtu dhe për të rritur. Po. Tregon pak, qysh funksionojnë, do me thonë, këto teste, qysh është krejt procedura? Verbatoria është një mjet që matë potencialin e një personi, duke vlerësuar talentet e tyre në lidhje me matematikën, muzikën, kreativitetin, kinestetikën, sportet dhe zanatët, ve vlerësimin dhe ndjeshmërinë. Ne përmes inteligjencës artificiale dhe vlerësimeve psikometrike, identifikojmë pikat e forta individuale dhe fushat për mirësim. Është vetëm një seancë që zgjat 30-40 minuta, varësisht nga përgjigjet që jep individin. Dhe ky lloj testimi bëhet vetëm një herë në jetë. Vetëm një herë. Po. Cilat prej moshave po kanë interesim më shumë? Është për të gjitha grup moshat, duke filluar nga mosha 5 vjeçare e sipër, është për fëmijët, adoleshentët dhe të rriturit. Po sa kanë rëndësi, domethënë këto teste për zhvillimin e fëmijëve? Është shumë e rëndësishme, jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindrit edhe kujdestarët që i kanë në shkollë. Indimon që t'jenë më bashkëpunuas ata me fëmijët edhe të kenë më shumë vetëbesim në të ardhmen ata, pse jo të gjedhin diçka për të zbuluar potencialin e tyre të plot në moshë më të hershme. A mendon që mundet me ndiku fëmijëve edhe në vetëbesim edhe në vetëvlerësim, domethënë prej momentit që e zbulojnë një talent caktuar? Po, patjetër se ndihmon edhe të jenë sa më të mirë në atë që bëjnë, nëse prindrit për shembull e shohin më herët se ata kanë talent në muzikë, pse jo ta çojmë në një kurs që mund t'i ndihmojë në të ardhmen natyrë. Po flasim pak më gjansisht, Olsiona, çysh funksionojnë komplet këto teste, do me thonë, që është krejtë procedura, se po më interesonë me ditë dhe sa janë të sakta këto teste, që me i siguru edhe prindri që i silu në fëmijët.
talentet dhe aftësitë e një individi, matën me njësor pytjesh dhe aktivitetesh, të cilat aktivizojnë pjesë të ndryshme të trurit, më pas valet të trurit regjistrohen nga pajisja kokës e veshur nga individi. Është, si që të regova me herët, vetëm një sonë që bëhet një herë në jetë dhe zgjatë 30 minuta. Pajisja është e sigur të shpërduar në shtetet e bashkuarat e Amerikës nga kompania Amerikane Neurosky, ka certifikat siguria dhe është 100% e sigur dhe nuk ka emisione. Pajisja që përdorim përmban elektroda të cilat regjistrojnë valet e trurit, më pas valet e trurit dërgohen në një server ose kompjuter dhe në fund të testimit në 10 minutat e arshëm, algoritmi në ofron një raport që të rëgën saksisht se në cilat fusha individi është i talentuar, cilat janë fushat cilat ka nevoj për përmjërsim, qëfar lojt menduarit kanë nëse analitik ose vizual, qëfar roli kanë ata në grup në pun ose fëmijet në shkollë dhe të gjitha këto. Për të rriturit normal ka më shumë faqe, në të regonë edhe për cilat pun jemi më të afti bëjmë, më mirë për aftësit me ta profesionale dhe cilat hobi janë që ne duhet i bëjmë. Cili është ndryshimi për të rriturit apo ndryshon kështu në seancë? Procedura është e njëjtë përveç pytjeve të cilat janë të ndryshme për gjitha grupë moshat. Apo ka interesin të madhe për i grupë moshave të mdoja? Po, kisha thonë që edhe prej atyve ka pas ma shumë interesim, se është përët për në Kosovë dhe janë shumë kërështar njerëzit të dim pëse jo për talentin e tyre të lindur. Po, më interesonë me ditë mandejt momentin kër si fëmijit edhe të rriturit e zbulojnë një talent të caktum që e kanë, qysh ndihën, qysh reagojnë, po pas taj? Ndo njëherë ndihen mirë, ndo njëherë nuk ndihen edhe aqë mirë, për shkak se ndoshta ata mendojnë që nëse janë me një kurs në muzikës, për shembull mendojnë që kanë talent në muzikë, por i del që kanë talent në kinestetikë, dhe ndo njëherë janë kështu prindrin ndihen të zhgënyër, por ne mendojmë sa më ofër t'i ndem dhe t'i japim sa më shumë sqarime që t'jemi sa më të sakt me ta dhe t'i japim mbështetje që t'i marrin më me pozitivitet dhe të zgjedhin atë në mënyrën e duhur. Po cilat janë planet e verbatorias, planet e së ardhmes? Planet e së ardhmes. Me u zgjeru edhe në për shtetet tjera të ndryshme? Verbatoria operon globalisht edhe 25 vendet tjera të botës, po është me 160 lokacione, mirë po për herë parë është në Kosovë, edhe po mundohemi që shërbimet tonë atje janë sa më të gjëra dhe të ndihmojnë njerëzve të arrin potencialin e tyre të plotë. Po si mundën me u përdor rezultatet e testeve në zhvillimin e matutjeshëm të fëmijëve? Për shembull, a mundemi me përdor edhe në kurrikulat e shkollës? Po, thash më herët që sa më herët që tjetë mundur është më mirë për fëmijët dhe ata i ofrojnë mbështetje më të mirë, pse jo, edhe në shkollë është më sigurt dhe më mirë. Olciona, po du me u kthy pak te pjesa personale, cilat janë arsyet që të kanë bërë me zgjedhë këtë profesion më ushtru? Për shkak të pyetjeve që ja kam bërë vetit shumë më herët, si fëmijë, cili është talenti jam, nëse është i duhur i ky për mua, nëse jam të bëj punën e duhur ose jo. Edhe gjitha këto kam dashur që t'i ndihmoj edhe njerëzve ta dinë pse jo, ta zbulojnë më herët edhe ata. Po ju si pjesë e stafit, a i keni bërë edhe për vete këto matjet? Po, na i kena bërë në fillim krejt, kur i kemi bërë trajnimet për verbatorian. Cili është potenciali i Olcionës në këtë rast? Potenciali jam është që jam shumë kreative edhe me kreativitet dhe më thojnë ndihmoj edhe fusha tjera. Po sa mundën me luajtë rol prindrit edhe mësimdhënësit në këtë rast në mbështetjen e këtyre testeve? Normal prindrit janë hapi parë edhe zakonisht në raport përfshirë në dhe tre parametra që janë shumë të rëndësishëm e marë në vendimin jetën tonë, cili është citati si aljes rezikot, rezistenca ndaj stresit edhe sa është mindfulness. Mirë po këto dyja të fundit nuk i matën fëmijeve, është vetëm pjesa parë cilët ka shumë rëndësi për indis se sa është ofër fëmijës edhe sa i ndimon ajtë që këto dy tjerat kur të rritet i jenë sa më të larta. Gjatë bisedës të mëhershme e cike që bëni edhe teste për ndjeshmëri, apo? Po, përfshien, krejt kjo përfshiet edhe në raport, pyetjet që i bëjmë për shembull, që i bëjmë gjatë testimit, përfshiet edhe vetëvlerësimi e ndjeshmëria, inteligjenca intrapersonale dhe intrapersonale, të gjitha këto pyetjet i bëjmë edhe në fund testimit, në raport përfshien krejt këto.
Tregon sa është vlerësimi jote dhe sa është ndjeshmëria dhe pastaj grupi në rolin të cilin e kiti në grup për shembull në punë ose në shkollë, nëse je individualist ose alfa lider, krejt këto përfshihen. Po nga cila moshë preferohet me u bë këto teste? Prej moshës 5 vjeçare. Nën moshën 5 vjeçare nuk preferohet. Disa prigjanave kryesore të testit verbatorive që cekëm, po cila është një këshill që Olsiona e ka për gjithë prindrit që duan me sjell fëmijët me bu këto testime? Unë kisha pas dëshirë që prindrit sa më herët t'i bim fëmijët dhe t'i ndimojnë atyre të gjenë potencialin dhe pse jo të jenë sa më të afërt me ata, pse jo dhe ata të bëjnë një testim dhe të dinë se ku janë ata. Olsiona, faleminderit shumë që ishe sot pjesë rritës. Faleminderit shumë. Ju uroj shumë sukses edhe në rrugtimin e juaj. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Gjithashtu edhe për neve. Tani po ndjekim edhe një histori që Erdonita na ka sjell nga terreni dhe rikthehemi pas pak me pjesën e dytë të emisionit. A ka lezet vera pa mërgjimtar? E ku ka mërgjimtar është edhe Erdonita prezente aty për vetë faktin që unë shijojnë maksimum kohën që e kalej me ta. Një ndër këto familje kaq të mira që më ka rastis me i taku dhe më herët, por që sot është pak më speciale, të një familje shumë e lezetshme e që janë duke na prit, sepse kemi lajmëru qysh më herët që kemi më ardhë, kemi më hëngë një drekë me ta, sepse personazha shumë simpatike bashkë me bashkëshorten e saj janë fantastik, edhe për gatit tepër bukurëshime të sheshme, kështu që unë tepër jam mund, edhe për shkoj po trokaste ta, edhe të kalojmë një kohë të bukur me ta, bashkëbisedojmë me ta, edhe diçka tjetër, kështu që hajde. Ai një gjallë mërgjimtar. Mirëse erdhe. Çe çna pritim, ju thash janë shumë shumë simpatik, mirë se u gjatë. Mirëse erdhe. Ne ai një herë. Si kalut, ana keni prit shumë ajo? Jo, pak. Si na vënë pak. Hajde. Mirëse erdhe. Ju thashë me zemë të prit me ishi ushqime që i bën Arjeta. Gjdo erë që ka i lajmë TikTok o ne zë dëmë thënë malin, ma ka qëvë të thësha ma shpejt hajtë Arje në Kosovë, ma anë me bastorën edhe me u knaqë, kështë që sot jam e juve edhe përdu mi përgëzu për një ambjant ka qëtë mirë qëpis, ko gja mirë, po bese që për mes pomeve kena me s'jelë. Fillim eshtë, a pritove më na pranusë? Jo, hiqë. Me knarësi ju këmë pritë, mirë se ardhët. Unë e di që sa energji të mirë ki, sidomos për mes TikTok-ët, po bëse që këtë energji ka shtë mirë ki me e trasu edhe të knjazit, po se këmë di që ko gja pozitive pas këtë e burën. Gjithë, jeni përshtat në këtë pjesë, apo? Ma më mëndi që po, ma më mëndi që po. Apo më ka zënë se këna me bashkëbisedu edhe ma vonë, sa të pëlqin ushimet Arjetës, prej nishë dhejtë dhjeta? Më të ndrejten për muar gjithka. Gjithka në regull, 100% për ushime, nuk kom kërfarvejtje. Amo restorante për restorante të më gjenë shumë kje që nuk jep shumë hapsirë, se të restorante të një kam të shpija. Njerës, nëse unë ndodhë që ishte një 2-3 kile, dine që pjarë jetës i kam, që hajdi marëm pak pa mjerë atë shpise edhe pohajmë pak edhe bashkëbisedojmë. Ju thash para prakesh që kemi më angur ushim, po vendosa me e boj intervjistë njëherë, se nuk më një me rezistu ushimit, edhe ju të regova para prakesh se edhe ku jemi, edhe shumë knaci që në kuadër të kësa intervjiste, jemi më pran mërgjimtarve, po i quaj mërgjimtarve, sepse ata janë pjese jona gjithmonë, po e shioj më shumë pjesën e verës ku bashkëbisedojnë me ta, edhe paka shumë nga të regojnë kohën që e kalojnë këtu në Kosovë. Kështë që pojni si pak me blerimin, pastaj kaloj të Arjeta. Blerim, që është ndjesia gjdo arë kur venin Kosovë? E di që është shumë knaci, sidomos me kalu ku me prendrit, familjartë, që që kalon një kohën apo që që shpenzon një kohën këtu në Kosovë? Farëm djerët njërë që këni gjithë kohë që këni arë këtu për vizitë. Për këtu, shka më tërën këtu, është gjithë shka në regullë. Për kohë, kohë është gjithë morë 100%, okej, ka termine sa në mirë, po është mirë. Për gjithë një është super. Më në është me lanë kohën, sidomës për familjarët, po e vlerësoj këtë sen, sepse djetë që për një me pjesa terminëve, dëmja marë kohën. Familjarë gjithmonë në randën e parë, mirë për tani shkoj me sanë tjera, mirë për përgjësi është njërë. Sa knaci, paka shumë Arjeta më tregoj që edhe keni luvë volejbol, më ledhe një familjarë, sa është knaci për juve, sepse e dim që atje, ko gja keni malë për vendin? Gjithmonë, edhe pse jemi atje, mirë për me meni gjithmonë jemi këtu. Gjithmonë e organizojmë si rrethi familjarë, si miqallarë, si krejt, e gjojmë kohën për shumë një datë kër krejt mu i mu të bu. Dhe krejt jemi atje, edhe kështu që mirë,
mirë, është gjithçka në rregull, është gjithçka në rregull. Faleminderit. Po dal pak tek Arjeta. Se na kena pjesa e gjinisë femërore ma problem këto punën e dasmave. Tregon për ty që shukon. Sa e lotshme, sa knatësi, sa sfit, krit ka pak. E, për mu sfit e marrë shumë me knatësi se diqyshëm pëlqen edhe tradicionin. Me më vesh, me dimia, daluma, këto sene, do të thot edhe me, me kalu kohën se në përdarës ma i shohesh apet të rrethin ma hapëse. Jo rrethin e ngusht, po ata teze dojnë, një pa mesa i shohesh pak ma... Në përdarës me i takojsh gjithë, kështu se shumë knatësi. Mu më pëlqen më besh si një se ka një. Ki edhe natyren që ashtë të kom thonën, e që je ma energjike, ki qef, në është adhë është shumë. Mi përvu gjitha. Edhe nuk... Gjithë më thojnë Kosova shumë nxejtë, po mu kur këtu nësë më janë nxejtë. Edhe dalë në për jashtë, ndili, po diqyshë së mdo këtë shumë nxejtë. Ati është ma me gratë, ma pak, po këtu është ma njëllët me gratë, po së më vjen nëzajt hishë diqysh. Në ashtë ta që e mali për Kosovën me zë sprit një me ardhë. Vëlla, rruga në do këtë shumë e lartë me ardhë, se në gjithë më në bimë e kërë, amo është një rrugë se diqysh së në lodhë dhe fort me ardhë, ma shumë në lodhë të ashtë ka të këthejhimi të anëjna, edhe si sa kur duim të këthej. Po fëmi të sa shionë, sa mundojnë në është ta që edhe fëmi vatë knatësim për Kosovën, mja drasu shumë a shumë për vetë faktin që në është ta kur të rritën edhe ma tutje me pas malë për venin e vetë edhe mardë ma shpesh. Drejt me të regu, thëmija janë shumë të flakshëm për vendin e vetë. Janë dyqysh kanë qefë më ardhë me këqyrë vendin e vetë, ku jetojnë edhe ku të bëhen gjithmonë bashkë me familje e artjerë. Asë gjumin do këtë nuk e bojnë për gjumë që shduhët me shku morar me flejtë se sa kanë qefë më najtë me shiju gjdo moment ku të bëhen kretë bashkë. Nisan që më ka pëlqy shumë edhe që dishta me e vlerësua dhe tek ana e blerimit, është shumica pri neve e dim që ku një person del në TikTok, duhet me logaritë që ka dhe komente pozitive dhe negative. Kështu që shumë mirë që e ki edhe përkrajnë e bashkëshortit edhe më pëlqy shumë që tha asë restoratat nuk i logaritë kër e ka grumë këtu në shpe edhe për ushime. Që shi e ndje? On e di që jam shumë shpesh në TikTok-u në live-in e Arjetës edhe merë komentin nga më të shumëtat. Sa të bërë mundje mirë kjo? Jashta komenteve negative që ka me pas gjithmonë. Për gjithë shka, sinqerisht tonë, për gjithë shka jem shumë kënaqur me këta. Jo vetëm në ushqime, mirë po për gjithë shka. Nuk ri intervista, me që të fjallim për mbëllëm. Nuk asone, jo pse jemi në televizion apo asone, mirë po për gjithë shka, kjo personalisht e une, edhe sin familje tonë e ka në të ndajqe. Për gjithë shka. Bravo. E tash, po. Dikosh mundet me tani, a je paramedja vo se dishka mirë, po sinqerisht po tëmë për gjithë shka, jam shumë pajgara, po tëmë shumë krenar, pëse më ka qëllu, më ka beku zote, meni faco kër kjo, sinqerisht tëmë. Oh my god. Që flion vane gati. Okej, që anë një shumë që të pëlqen mas shumë të i prej Arjetës? Dalime nuk me me po shumë, mirë po një gullashqe e po në kjo e po në shumë dishka perfekt. Unë se ti, jam të e po t'avellinë në plotë, mësë më përmeni ushqime. Okej, po. Në është një dishka që muj me vequ. Me vequ. Se na shqiptarë, si zakonisht, kem pak ma me lëngë, si po shamë pasulli, sanët gjelat, këto tjerë në shkajnë aso, a mo gullashin që e po në kjo e po në dishka perfekt. Mirë shumë, po besoj që pjesën e gjellave dhe kriktu në seneve kemi arrit me i po në TikTok. Sa të ka ndimu nështë ta pjesë arritëve sociale arritë, nështë ta me u afirmu ma shumë me njerëzit, me ashishmu, nështë ta besa, sa të kom po t'u në live i kom tona, nështë ta majtë përgatit ma dhe mu që ta, dhe më tonë jeni farë shembole për shumë gra nana që arrin me gjitë kohën për burin, për fmit, për jetën tane, për punën tane, edhe për gjithë shka tjetër. Unë jam një tip njëri kër e di se familja jeme është e lumë tërë, une edhe kohën shka nështë ta mundona me të përcaktu për vetë vetën, po kërë i shokta se e në të lumë tërë, për mu është që kjo të bota jeme. Për recetët këto une, këta kurtjen, ma shumë di, ja blërsimin për shumë këta që thojnë, o që to ki po shumë perfekte, dhe nga ka pëlqyje, po dhe gjithmonë ka njerë se edhe mu sa ndët nuk më shkojnë gjithë perfekte. Po në të shumë të në raste. 99%, 1% pëllojnë a jashtë. Po e pyta blërimin për pjesën e familjes ti, po të kë familja jote, si kalën, sa arrin me kalukon edhe me tanë për gjithësi? Mundona gjitho kose nuk e kam familje në ljarë, këtë të 3 km piktushit, më i me thanë, edhe gjithmonë kërë të gjoj ko, a e kemi nëj plan jo, s'kemi plan e ika. Shkoj të nona se kam shumë ofër këtune.
dhe kaloj me motra, do të thotë si zakonisht mas shumë të në rastin e vedarsmëve takohemi tana. A është lodhje për ty? Të pas parasysh faktin sa i përket pjesës së recetave, nështë akoa që ta marrin në rrjetet sociale, nuk i di sa shpejt i bën ato gjëra. Po mundona me demonstru pak pjesën e rrjetës kur të jenë live në TikTok edhe çuçi jeni mirë tu përgjigj në komente aty tu përgatit, nuk e di, arrin 2-3 lloj recetave me i bë edhe në mënyrë tepër të shpejtë. Sa është e lodhshme? Nuk është hiç e lodhshme për mua. Sa nuk um lodh kjo, po mua më jep kuraj, mua më jep vullnet me vazhduar, nuk um lodh hiç. Ka ona përgatitjes nuk u mlodh. Hiç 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 hiç. Atë pse po të pesonë, nuk jam heqë mirë kuzhinë. Çato me nëj që nështë amun një 3-4 orë më këshin marë. Dhe i të bëj një recetë thjesht, para më ne që ato tua që i bënde. Jo, nuk e di, di që shi bëj punt edhe gjellat këti përgatiti, bëj një sistem me men, edhe gjithmonë më ndodhin to, kur së mëzhe gjumi natën, më ndodhin ideja që sot du më që më përgatit që to që to, edhe gjatë periudhës të përgatitjes ndodhin krejt, nuk kam diqysh me thanë si a ku e kam e bo këto se o kjo kam ndodh, jo, diqysh i përgatiti. Okej, okay. ushimet për na presin. Blerem, e kemi mundësi nështë ta me falendru ose me përshëndet dikon, masi jemi veç në këtë intervjist, kone kishe përshëndet, masi veç është kua e diasporës, e familjarve këto, diçka që të kamit peng me i thonë, diçka e kemi mundësin para kamires, kone kishe përshëndet. Faleminderit shumë. Së ko që është asha pak përherët i përshëndes krejt familjartë, krejt mërgjimtartë, po ashtu të dhe vendlindin të eme këtu ku jemi, edhe kështu që pakaloj mirë, orë gjithë shkanë regullë, faleminderit edhe për juve që keni qëtë kuon që keni artë, pra jetën mu nuk pa flasëm, për këto së ko që është asha më herët, kjo i ka 5 shterne, 5 ylla, personalisht për jetën të eme, Falënderit shumë. Çifti, o zot, mashallah, valla zemrën mal ma bat. Okej. Okay. Faleminderit shumë Blerim edhe prej teje. E cakëm që është intervista e parë, ashtu që Blerimi po dal, kështu që shumë kënaqësi që na shta japim një shembull të mirë edhe një kohë të bukur të kësaj të shtune të rritës me një familje kaq të mirë sikur jo, kështu që arrihet nëse ke edhe ti një përshëndetje, një diçka për fond se janë të mbushimet me syç aty. Numër 1, falenderoj pjesën e jetës teme, se për shembull ka shumë njerëz këtu ndoshta kishte i përket gjinisë fëmërore ku kanë qef me arrit diçka po për krahja ju mungon. Kështu si un kam qelluar me një fat shumë të lumtur, shumë të mirë që më përkrah. Edhe një pjesë negative që folin njerëzit kur më thotë ti vazhdo ato tonë, nuk e di se je në rrugë drejt, për tjetër se nuk më intereson. Kështu si i përshëndes krejt gratë numër 1. Okay. Edhe ju them si vazhdoni lypë në ato shka ju takon, vazhdoni me suksesin e juj. Ata shikus të TikTok-ët. Shikus të TikTok-ët arjetës, pa tjetër që e ndjekën me një masë shumë të madhe, edhe jam një numër shumë të madhe në live-in tënë, edhe që në aknaq me recetat e tua, edhe veç energji pozitive bre njerës. Qërë qëfar energjit të mirë në japin, qëfar busqeshit të mirë në japin, kështë që veç energjit të mirë për në avyjnë e ditët e sotme, edhe mu që me shiju recetat arjetës edhe pak ambientin këto familjar, kështë që hajde nëse unë t'jom. Përse erdhe. Thank you.
Pasa historie që ndoqëm, rikësime prapë në studio, bashkë me mua është edhe misafirja ime e dytë për sot, është Zonja Fikrie Saliu, është higjeniste dentare. Zonja Fikrie, mirë se erdhe sot në rritë. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Është knaqësi. Ju jeni higjeniste dentare, po keni ardhur nga Finlanda, edhe keni investu në Kosovë, keni hapë edhe klinikën e juj. Tregon pak si fillim, pse e bune këtë veprim? Mendoj se ide ka lindë qysh kur kam qenë studente në 2012, edhe kam ardhur unë njoftu me sektorin publik në Kosovë, kështu që prej atëheshi, do me thonë, është kriju ajo bindja që një ditën e do të këthejhëm Kosovë, dhe ndërkohë kështu kanë rrjedhë gjonat, kam fitu një eksperiencë bukur të mirë në një, që shumë thonë, 14 vjetorë, përvoj pune edhe kam vendosë më këthejhëm Kosovë. Po, ju keni punu, do me thonë, edhe në Finlandë, po, si higjeniste dentare. Po, në 2014 kam diplomu. Në 2014 në keni diplomu. Po, cilë është dalimi i higjenës dentare në Finlandë dhe në Kosovë? A ke mujtë me vrejtë? Po, stomatologia, do me thonë, ka shumë degë. Në gjëra prej tyre është edhe, do me thonë, higjena dentare ose preventiva që është shumë e rëndësishme. Edhe në Finlandë për momentin i kemi dikun mbi 3300 higjenist dentarë. Po. Dhe kjo është, do më thonë, shumë e kërkume si profesion, jo vetëm Finlandë, po në gjithë botën besoj. Kështu që këtu edhe ka lindë ideja që edhe Kosova, do më thonë, ta sjellë një risi, unë jam e treta këtu, edhe e treta. Që po ta promovoj sa ma te për higjenën dentare në Kosovë. Po, tregom pak që ka përfshin higjena dentare? Higjena dentare, dhe më thonë, si thash, është preventiva, dhe më thonë, parandalimi i smundjeve të gojës. Po. Kur goja ose shëndeti oral është mirë, atëherë gjithë shëndeti në përgjithsi ose general është në një, me tjera fjallë populore është pasqyrë e shëndetit. Po, që është mundemi, do me thonë, ne me u kujdes për këtë shëndetin, higjenën dentare? A do me thonë me bo kontrola rutinore saherë brenda vitit? Njëherë në vetë preferuhet kontrola. Na në Finlandë veprojmë si të pambarën. Deri në momentin, do me thonë, kur kemi, kur pacienti ka nevoj për regullimin e dhomit, kështu që kavitetin nuk kemi të drejtë me bo, mirë po tjerat pjesë i kemi. Dhe më thonë përfshira. Po cilat janë lidhjet midis shëndetit oral dhe shfaqjes smundjeve sistematike si diabeti e krejto? Gjdo smundje lunë në rol në shëndetin oral. Na, dhe më thonë, fillimisht si të vjen pacienti, e marëm në anamnezen, e kontrollojmë situatën, gjendjen shëndetësore të pacientit edhe në bazë të asoj gjendje, mande edhe e udhëzojmë pacientin si duhet më për kujdes, për gojen, për shëndetin oral, edhe për mirëmbajtjen e dhëmbëve, dhe me thonë, deri në detaje. Po, pse thuhet që shëndeti oral, ose higjena dentare, ndikon direkt në shëndetin e përgjithshëm të njeriut? Thuhet edhe është fakt i gjallë se kur dhëmbët nuk janë mirë, atëherë, do me thonë, përmes goje futet çdo bakteri mundshëm. Gjithë smundje mundshme krijohet në bazë të shëndetit të gojës. Po, cilat janë disa praktika të përditshme që duhet me ndjek, në mënyrë që me i parandalim? Po, pastrimi i dhëmbëve mëngjes mbrëmje, 2 deri në 3 minuta, preferohet brusha elektrike, që hulumtimet tregojnë se është shumë më, do të thonë, produktive ose pozitive se sa brusha manuale, pastaj fija dentare ose brushat për pastrimin mes dhëmbëve. Do me thonë, nëse ka infekcione dhe ajo është një pjesë tjetër ku e udhëzojmë pacienti që ka me përdorë si me u gjindë për me smelonë, do me thonë, situatën me shkaktu probleme matë mëdhaja. Po, po sa i përket ushqyeshmërisë, që shumë shpesh herë nuk i kushtojmë rëndësia të sa duhet. Ushqime shumë rëndësi, shumë është me rëndësi. Duhet të dim si me ushqy sa ma shëndetëshëm. Edhe normal që edhe këtë pjesë, do me thonë, e diskutojmë bashkë me pacientin edhe mundohemi me udhëzu qka, do me thonë, duhet me përdorë, qka duhet mësë me përdorë, varsisht prej situatës, jo gjithë e kanë, do me thonë, të njëjtat udhëzime, shkon individuale, si mbas
Po sa i përket fijeve dentare, çfarë roli luajnë në shëndetin oral? Fija dentare është shumë e rëndësishme. Madje është po aq më rëndësishme sa vetë pastrimi i dhëmbëve. Për arsye se dhëmbët kanë shumë ose disa sipërfaqe, në të cilat ne mundemi mi pastru me brush, po jo edhe mes dhëmbëve. Kështu që fija dentare është shumë e rëndësishme, pak të një herë në ditë, zakonisht ose në përgjithësi preferohet të jetë në mbrëmje, para se me flajt ose me shku për gjumë, kështu që janë pjesë shumë të rëndësishme ku në pjesët e zakonshme, dhe me thonë atje krijohet edhe ma shpesh ose ma letë karriesi ose prishja e dhëmbit. Pra ndaj rekomandohet që me bo sa ma mirë dhe sa ma në mënyrë të duhur pastrimin mes dhëmbëve. Po, me qenë se tu e cikë, du me thëmë pastrimin e dhëmbëve. Sa i përket pastrimit profesional, sa herë preferohet me e bo gjatë vitit? Kontrola preferohet si që thash një herë në vetë, mirë po tash më varet prej situatës të pacientit, nëse pacientat kanë probleme me mishrat dhëmbëve, ose na që në gjuhën profesionale e quajmë paradontologji, atëherë mundet më varësish prej situatës. Sa ma shumë që është i dëmtu mishi ose mishrat e dhëmbëve, aq ma shpesh rekomandohet me vizitu, do me thonë, me bo pastrimin ose me vizitu higjenistin dentarë. Sa mundën me pas rëzik të lartë, dhe me thonë, mishrat? Në shtetit skandinave, si mbas hullumtimeve, është një problem shumë i madhë, pra ndaj edhe në duhen, me pa tjetër, dhe me thonë, higjena dentare, që me informu pacientat me ko, mës me ardhë dheri të problemet matë mëdhoja. Kër një dhëmbë, ose një gojë, nuk është mirë me mishrat e dhëmbëve, atëherë edhe vetë dhëmbi nuk mundet me konë stabil situata, kështu që krijon problemet ndryshme. Këto jenë biseda ko gjatë të thella, të mëdhaja, po me të vërtit është shumë rëndësi, po aqë sa shëndeti i dhëmbëve, me fjallë tjera si me thonë një shtëpje bukur, sa dhe që tjetë regullume nëse bazën, nëse temelin nuk e konë regull, atëherë edhe vetë shtëpja, dhe me thonë nuk është stabil, nuk është e mirë. Po në ratë se e neglizhojmë problemet me mishrat e dhëmbëve, që ka ndodhë në këtë rast? Atër problemi e thellohet ma tepër. Na gjdo kontrol kër e bojmë, e kontrolojmë do më thonë gjendjen e mishrave të dhëmbëve, përveç edhe do më thonë karjesit ose gjendjes të dhëmbëve. Nëse na i neglizhojmë këto vizita, atëherë do më thonë bakteri futet gjdo herë, fokusin ose pretendon më fut ma thell mes mishit edhe dhëmbit, që nën kupton që në situata do me thonë me probleme ma thella, ma ndaj fillon edhe levizia dhëmbit, edhe kështu që shkaktohen probleme do me thonë ma të mëdhoja vim deri të një situatë kur ndoshta edhe duhet me largu dhëmbin. Na po flasë gjithëherë me na duke u bazun, dhe me thonë, në Finland si veprojmë, dhe me thonë, kjo pjesë është shumë më rëndësi, sepse sa ma shumë që ka pacienti probleme me mishrat dhëmbëve, vizitat duhet t'jenë matë shpeshta, që të jetë sa ma pasër situata për mësë me kalu, dhe me thonë, në probleme ose deri të largimi ose heqja e dhëmbit. Po, a mundën me paraqitë dhe smundjet rrezikshme në rrasë nuk i trajtojmë ko mishrat e dhëmbëve? Po, gjithë shka është e lidhën. Në Finland asë një operacion nuk bëhet pa kontrolimin general të gojës. Asë edhe një i vetëm. Dhe me thonë, bëhet kontrola e dhëmbëve, e gojës, e gjithë shëndetit, pas ta i vendose, dhe me thonë, për një trajtim ose një operacion më të thellë. Po, sa ndikon higjena dentare në parandalimin e kavitacioneve? Higjena është baza, është pikrisht atë ku na duhet me pas fokusin, dhe me thonë, esencial ose ma të thellin. Nëse nuk kemi higjen të mirë, atëherë problemet janë, që me thonë, maset të prezenta dhe është pjesë që duhet ta rekomandojmë ose ta ushtrojmë sa ma shpesh të pak të ndyherë në ditë me pastru dhamët për mes marë puna, dhe me thonë, deri të prisha ose të karrisi. Po. Prej momenti që e në këthy nga Finlanda dhe tash që po e ushtronin profesionin në Kosovë, sa po vreni interesim prej pacientve, dhe më tonë me... Tje me sinqertë pacientat kryesisht ma shumë i kime i pasë nga Mërgata, mirë po edhe nga Kosova. Mendoj që ndoshta vedisimi është ndoshta pak sa ma i madhë, sepse ata jenë, dhe më tonë, fut ose edukume një sistem ku prej fëmiris
dhe me thonë për gjatë viteve me radhë, i kanë kontrolat sistematike që vinë prej sektorit publik dhe deri në moshën 18 vjeçare ata trajtohen dhe me thonë nga sektori publik. Dërsa në moshën mbi 18 vjeçar, atëherë pacienti e vendos ose klienti a do më përcaktu në sektorin publik apo privat. Kështu që... Të pas parasysh që jetojmë në një jetë dinamike edhe jemi kogjatë stresum. Sa mundet me ndiku stresi në shëndetin oral të njerëzve? A, pyetje shumë interesante. Mendoj që stresi, si çdo gjë tjetër, çka është e tepërt, ka vetëm anë negative, kështu që po besoj që sa më shumë që përpiqemi me ju ik streseve është diçka më pozitive. Në raste konkrete, nëse pacienti ka streset më dhaja, ne e shohim edhe përmes dhëmbëve. Fillon tretja ose kafshimi i tepërt ose i thellë i dhëmbëve, kështu që e shohëm në momentin kur të bëjmë kontrollën, me tjera fjalë në profesion e quajmë bruxizm, që është problem shumë në vitet e fundit që kanë, domethënë e kanë vrejt, sa më tepër stres, aq më tepër domethënë dëmtim i dhëmbëve. Pikrisht, po duhet të ndalë tek bruksizmi. E dim dukshëm që bruksizmi është shfaqet tek fëmijët dhe zakonisht gjatë natës, po të rriturit a mundet më shfaq? Mendoj se bruksizmi shfaqet më tepër të rriturit, për shkak se nëse kjo tregon, hulumdimi tregon që mbarësisht edhe prej profesionit ose pozitës në të cilin na veprojmë gjatë ditës, ka, do më thonë, probabilitet më të madhë më kriju edhe një si shprehi të cilin na e preferojmë, mandinaj nëse gjatë ditës kemi strese her pas here, edhe pse smalti i dhëmbit është një prej kockave më të fuqishme të gjithë komplet të organizmit ose trupit të njeriut, me gjithat në presion të vazhdushëm, her pas here a i fillan më utrejt edhe dëmtohet. Kështu që e shohin... Kështë trajtohet në këtë rast? Janë situatat cilat na mas pari fillimisht pretendojmë me informu pacientin ku është situata, ma ndaj ka, dhe me thonë, probleme me krah, me kogëzimbje, me nofull, edhe këtu janë, dhe me thonë, kontrola që na i bojmë për mësë me ardhë, dhe me thonë, me njëftu pacientin, mësë me ardhë deri të nevoja me përdorë, po, me përdorë, dhe me thonë, si loj proteza, më falin është që pëse di sa jo me sigurë si i thojnë, është te i dukshme edhe vendoset në goj gjatë natës, gjatë gjumit. Sepse automatikisht kur kemi ose kryojmë stres gjatë ditës, automatikisht edhe natën për gjatë gjumit që mandej nuk e kemi në në kontrol, edhe bojmë levizjet të caktuara, ku edhe dhe më thonë trejtën dhëmët ma te përse, ose konsumohen ma te përse sa duhet. Sa merë ko trajtimi i bruksizmit? Më thonë, kretë kjo procesi me proteza, sa gjatë duhet me imbajt një pacient? Proteza nëse është po tretja dhëmve aqe thellë, atëherë ajo është për tan jetën, sepse nuk është që mundemi me kthymo atë smalt të dhëmit, mirë po është me parandalu, dhe më thonë, mësë me shku situata dhe më keqë. Ka raste kur nëse është tretja shumë e thellë, dhe më thonë, vendosën kurorat të ndryshme për me parandalu, dhe më thonë, ose me rujtë atë pjesë të dhëmit që ka kam betë. Po, cilët janë ankesat më të shpeshta që ju vinë gjatë ditës juve në klinikë? Prej pacientave? Po, pa tjetër. Ankesa, nuk isha thonë që ka ankesa, nëse po kuptoj pyetjen korrekt, po mendoj ndoshta për bruksizm. Cilat probleme shfaqen mas pacientit? Problemet më tepër janë, do më thonë, të prishja e dhëmbëve. Të prishja e dhëmbëve. Të prishja e dhëmbëve, po. A me ndonë që e lojmë pak si pas dore këtë pjesën e vizitave të këdendisti? Nëse njëherë në vetë e vizitojmë stomatologu, nëse higjenistin dentarë, me ndoj që ti automatikisht e këkriju një sistem edhe e parandalon një gjithë problem që është i mundur. Sepse ti informohesh edhe e din shambull qoftë bruksizmi, qoftë tretja, ose zbulimi, zhveshja e dhëmbëve për i bjenë shqefalëm. Jënë stane që, ose elemente që na i shohem e kohë dhe pretendojmë ose përpichëme me parandalu ato. E udhëzojmë pacientin qëfar brushe me përdorë, apo qëfar poste me përdorë, apo të me thonë ka shumë pjesë ose elemente me të cilat na simba situatës, të me thonë e njëftojmë pacientin.
Po që shqipon me undi faktit që ju po kontribuoni në vendin e ju, dhe me thonë studimet, diplomimin e ke kryje në universitet në Finland, edhe tash që po kontribuoni për vendin tënë, që shqipon me undi? Mendoj se po ndihem mirë dhe do t'jem falenderuse ta njëtën për, dhe me thonë, edukimin ose shkollimin e një shteti si Finlanda. Ja kam bërë që mendoj edhe vendit tim me kontribu në mënyrat e mija, sa kam mundësi, kështu që nuk është që ka qenë edhe rrugë lehtë për mua ose vendimi lehtë për mua kthy, megjithatë mendoj që kjo është ajo që unë duhna me bë, me qenë se në Kosovë nuk është që njihet ende si profesion. Mos gaboj, më herët e cika në Finland janë 3000 sa higjienist, 3300 e diçka higjienist dentar dhe janë shumë të kërkuar. Mendoj që edhe në Kosovë shpresoj të paktën ta promovojmë sa më shumë shëndetin oral, të informojmë pacientat, të udhëzojmë çka është, domethënë, gjendja tyne. Fatmirësisht në Kosovë ka mjaftueshëm stomatolog, mirë po shpresoj që edhe higjiena dentare do të ngritet në nivelin paraversisht, ndoshta jo në standard ose në nivelin sa i kemi, domethënë, në perëndim, po dikun paraversisht që me pas mjaftu shumë, dhe me thonë me informu popullin, mës me arë puna derit e prisha e dhomit ose e dëmtimit shëndetit komplet. Sa me ndoni që keni me bo ndryshime, dhe me thonë prej momentit që keni arë në Kosovë dhe që për e ushtroni profesionin? Shpresoj që do të bëj ndryshime. Jam shumë e hapër për bashkëpunime, të mundshme me gjdo qoftë sektorin publik, qoftë privat, kështu që të ti diskutojmë këto problematika, cilat janë për momentin, e sho që në Kosovë është një loj fokusi ma shumë të, do me thonë, estetika, që nuk isha dasht asniherë të promovohet ma te për estetika se sa shëndeti oral ose natural. Asniherë një dhamë, sa dhe që të është i regullum, nuk mundet me qenë po ashtë i mirë, ose i rëndësishëm sa një dhëmë natural, sepse vetë kërë vjen punat e pastrimi, qofë nga ona profesionale, qofë nga ona individuale, dhe me thonë e pacientit, është shumë a problem, ose problematike me pastru një dhëmë mirë, sepse vetë materiali është komplet ndryshe, dhe me thonë nuk është natural, edhe normal që kryon edhe probleme, mandej me mishat e dhëmëve, me infekcionet e mundshme, kështu që unë jam prej atyre që, dhe me thonë, definitivisht jam për naturalitetin edhe mundësisht me i kushtu sa ma shumë, dhe me thonë, rëndësi parandalimit të smundjeve të kohes. Po, e cik e gjatë përgjigjës që në Kosovë po promovohet ma shumë estetika e dhëmëve? Në cilë është dalimi në Finland, që është qëndronë në Finlanda në këtë rrasë? T'jemi sinqertë në Finland, po edhe në shtetet skandinave është bën një hullumtim, ku, dhe më thonë, fokusi i këti hullumtimi ka qenë naturaliteti. Pse shambull gratë, vajzat, pretendojnë ma shumë naturalitetin se sa diçka. Edhe kjo nënkupton normal që edhe shëndeti oral këtu ka qenë që shumica ose fokusin e kanë të naturaliteti, jo të estetika. Një pacient në Finland nuk është se kur të vjen normal që gjdo her estetika është e rëndësishme, ato nuk e diskutoj. Mirë, po jo me dëmtu një dhëmë të shëndosh, po shkak se po donë mu dukt ose duk aqë bukur sa mu bo si loj kopijimi, se gjdo dhëmë e ka atë naturalitetin e vetë, qoftë nëse ka naj diastem ose në hapsirë me zëmëve. Ajo është, shme thonë, individuale, që e veçën një personalitet në situata ose në forma caktume. Kështu që mendoj se naturalitet është shumë i rëndësishëm. Po sa i përket plakës e zëdentare, qëka është nëse mundës me atribuë plakës e zëdentare dhe qësh mundët me u ljarguaj e për mesi gjithës? Atëherë, gjdoherë kur ushqehemi, padashje dhe shtëm zesh shumë, sa dhe që i pastrojmë dhamët mirë, ka me medë në i pjesë e ushqimit në gojë. Kështu që nëse përgjatë 3-4 ditëve, si mbas hullimtimeve po flasë, nuk arrisëm e pastru vendet e saktu me mirë në gojë, atëherë fillon me u formu plaku. Që nën kuptan, nëse prap plaku nuk kemi arrit me pastru mirë, me kalimin e kohës fillon, dhe me thonë mu kriju bakteri në gojë, që është bakteri pretendon gjitho herë mu fut ma thellë mishit edhe dhomit, pra ndaj edhe mundet me shkaktu infekcione,
e në që na me fjallë tjera profesionale e qojmë gingiv. Sa është e lartë rrezikshmëria në këtë rast? Shfaqja e infekcioneve përmes pllakës? Përmes pllakës, pllaka është diçka që largohet. Do të thonë pacienti ka mundësi çdo herë vetë me pas trupo. Nëse formohet, do të thonë guznet ose gurët e dhëmbëve, atëherë duhet me vizitu një profesionist të fushës, për ndryshe pacienti më nuk ka mundësi me largu vetë. Prandaj rekomandohet një herë ose dy herë minimalisht, do të thonë një herë në vit preferohet me vizitu higjienistin ose stomatologun. Për ne, dhe më thonë, parandalu prap këtë pjesën, më smarë deri të infekcionet e mundshme, ose të dëmtimi i mishrave të dhëmbëve. Po në rrasë se nuk drejtojme në kote tek higjienisti dentar, shfaqen? Po, shfaqen, po. Që ka ndodhë më pastaj, që është drejtojme? Po, mishri dhëmbëve fillon më skuq. Dhe më thonë, në rrasë normale, mishri dhëmbëve është si në gjyrë, për afërsishtu si... Gjyrë pink. Pembe, është i qelë, i hapër, mirë po kur kalën të infekcioni, ma dhe i fillon muskuq. Është gjakosja i mishit dhëmbëve, që dhe me thonë, vetë organizmi në alarman që diçka nuk është në regull. Kështu që shpesh herë pacientat kure vrejnë se kanë gjakderdje, e hezitojnë mi pastru dhëmbët, që duhet jetë për kundrazi, sa ma shumë që ka gjakosje, ose gjakderdje prej mishrave, atëherë ti duhesh me pas fokusin me i pastru dhëmbët edhe ma tepër, për me parandalu. A nuk mundi me i lëndu mishrave dhëmbëve në këtë rast? Nuk e kam fjallin të, dhe më thonë, fuqia ose forca si e bojmë në pastrimin. E kam fjallin ma shpesh me i pastru dhëmbët për me e largu infekcionin. Përveç pastrimit janë prafija dentare, brushat dentare, janë pastrimi gjuhës, se dhe gjuha është pjesë që... Duhet me kushtu rëndësi. Duhet me kushtu shumë rëndësi. Ma dje, si mbas ullumtive, në gjuhë ka shpesher ma shumë bakterje, se sa dhe në krejtë si përfaqen e gojës. Më zga bëjtë jem korekt, dikun 80% mundet me pas ma tepër në gjuhë, se sa në gojë. Kështu që është një komplet... Jo vetëm shambull dhëmët, ose mandejnë i ka pëllët smundje të ndryshme të gjuhës, të nofullës, të gojës. Nëse mund është me në cekë disa prej smundjeve të ndryshme të gjuhës dhe të gojës? Po gjuhën na gjdo herë kërë e bojmë kontrolën, ose që e kapë që e thojmë, e kontrolojmë a ka na ndryshim të mundur. Kështu që në tjemi sinqertë, ka probleme të shumëta, që ato ma shumë ju përkasin stomatologve, une nëse e shot diqka situatën të pacienti që është pak saj dyshim, ose shot që nuk është diqka në regull, me normalen, atëherë une fokusona ose bashkëpunimin e kom drejt për drejt me stomatologën. E u zi pacientin që ki nevoj për një diagnozë të stomatologut, e mandej stomatologu e përcakton për qëfar, dhe me thonë, hullumtimi pacienti ka nevoj. Edhe kjo shkon, dhe me thonë, si proces tutje, që janë, dhe me thonë, profesionist të ndryshme, kirurge, tutje, edhe ata e konstatojnë me analizat të ndryshme, qëfar ndryshime shka pacienti mundësish ngoj, pra ndaj na, dhe me thonë, nuk e kontrollojmë vetëm dhëmt, e kontrollojmë krejt gojën komplet. Nofulla shumë rënsi. Tek smundjet e gjuhës, cilat janë atë disa prej simptomave që ne mundemi me i vrejt vetë? Po, është skuqja e gjuhës. Skuqja. Po, është, ndoshta shqip nuk i gjej fjallë të dura, po është shia e keqe. Dhe më thonë e njën që asushqimi nuk po të shia njëjtë. Po plët të elementet cila, dhe më thonë, na paralajmërojmë vetë organizmi, na jepë simptome ose sinjalet të ndryshme që diqka është të ndryshu ose është në proces. A kemi rastet shpeshta që paracitën me smundjet të gjuhës? Jemi sinqert, një herë kam pas në një pacient në Finlandë dhe kom vrejt që situata ka qenë më së themë alarmante, edhe kom njëftu një prej profesorve që a i ka qenë, tash është pensionist, po ka qenë edhe Timo Heinonen, është edhe profesor në fushën e stomatologjisë, kam shumë respekt për ta, edhe pacienti, dhe me thonë, drejtu të ajë, mandenaja e ka hlumtu rastin edhe ka orderit të, dhe me thonë, diagnoza që pacienti ka pas, dhe me thonë, probleme me... Po sa i përket drejtimit dhëmve, po këthemi prap të pjesa estetike që në vendin tonë promovot shumë. Qysh është dalimi në Finland? Po, edhe kjo fush është, dhe me thonë, ortodoncia, një prej fushave të shumë të stomatologjisë, është shumë e rëndësi, dhe me thonë, gjatë zhvillimit të fëmijut,
ose të individit, është shumë rëndësi edhe forma e dhëmve, kafshimi. Kështu që në Finland, deri në moshën 18 vjeçare, pacientat e kanë shërbimin pa parë, se pa pagesë, dhe është një që më thonë, proces shumë i rëndësishëm te pacientë ose te zhvillimi. Ka raste shumë kur pacienti në ofullën e poshtme ka shumë më të vogël, do të thonë në po se në ofullën e sipërme, edhe ata pacienta do të thonë trajtohen prej vetë sektorit publik. Kriteret janë kogja të larta, nëse flasëm vetëm për estetik, atëherë nuk mundesh më fut në sistemin publik. Mirë po, nëse pacienti ose fëmiu ka problem me nofull ose kafshim, atëherë sistematikisht, dhe me thonë, fëmiu ftohet, kontrolohet në bazë të kontrolave edhe e konstatojnë stomatolog që ose ortodonti që sa ka nevoj pacienti. Me sa di, fatkesisht në Kosovë nuk jam 100% e sigurt, po më duket që nuk i kryjnë këto pjesë në sektorin publik. Ja. Mirë po në këtë anën private, ato, në me thonë, gjdo pacient e pagun ose... Sigurisht, dhe kanë kosto gogjat lartë. Po. Po në rastin kur ni i lëmë, do me thonë, me vonis, paracitje tek dentisti, tek ortodonti, po. Sa mundet me paracit problem? Ky problem është në kohët e sodit, është shumë, do me thonë, imund shumë, edhe në mosh madhore me u regullu. Ka operacione kirurgikale të ndryshme. Ka është efektivitet i njëjtë sikur në fëmiri? Falem? Ka efekt? Po. Fatmirësisht, do me thonë, teknologjia ka hec, ka mundësi, do me thonë, ortodoncia ose stomatologjia për zhvillohet dhe të ma tepër, edhe kjo pjesë tash, do me thonë, është që thash është shumë e rëndësishme, njerëzit po bojnë, do me thonë, të mundur që me zhvillu, do me thonë, si kafshimi është shumë e rëndësi, edhe për vetë faktin, do me thonë, kur folim, kur ushqehemi, nëse kafshimi së është në regull, atëherë problemet shfaqen, që është ashtë maheret, me dhimbjen e muskujve të krahve, me kokdhimbje, me nofull, tretjen e nofullës, ka problemet të ndryshme. Që lidhen? Andaj, po, lidhen automatikisht. Që se njëra me tjetërën. Po, sa i përket shfaqes së erës e keqe të gojës, që shumë shpesh njerëzit ankohen edhe tek dentisti ku shkojnë, qysh mundemi ne me parandalu këtë shfaqen erës e gojës? Prapë, do më thonë, kjo po flasëm për halitosin, na i thojmë në gjuhë profesionale, ose era e keqe e gojës, është problem që shfaqet të shumë pacienta. Mirë po, në prandaj rekomandohet me vizitu higjenistin ose stomatologun, që mësë më arë puna dirit e nëse kemi bakterje në goj, ose guzne me tjera fjallë, është, dhe më thonë, është formu, atëherë dohet me u pastru mirë, nëse pra pas dyjave të pastrimit, pacienti e vrenë që ka erë të keqe të gojës, atëherë mundet me qenë problemet edhe me luksin. Problemet me luksin. Po. Mirë, po, edhe një gjo kisha dasht me vequ që pacientat nëse ose njëriju vrenë herët në mëngjes, dhe më thonë, para se me konsumu kur gjo, vrenë erë të keqe të gojës, atëherë nuk isha shqetsu, ose nuk duhet mu shqetsu, për shkak se në gjatë natës, dhe më thonë, organizmi ka qenë, dhe më thonë, i qetë, pa edhe lirohen gazna normal të ndryshme dhe goja është e mundur që e konë një arom të keqe. Mirë, por nëse gjatë ditës vrejmë, atëherë duhet mas pare me vizitu, me i bo kontrolat e stomatologu, e pastaj me u fokusu nëse asaja nuk ndikoa, nëse nuk ka ndryshim, duhet me fokusu të mjeku i përgjithshëm. Po sa i përket klinikës që jeni edhe drejtuese saj, sa është numri i stafit dhe sa ka rëndësi bashkëpunimi kolegial? Numri i stafit është 3 persona, dhe më thonë është stomatologja, unë higjeniste dentare edhe është asistentja. Përveç në 3 personave është në bashkëpunim edhe kirurgu, që nënkuptojnë si mbas nevojës, jemi në kontakt me to, ma ndena i kuptohet që është edhe domosdoshme edhe vetë tekniku i dhëmve, kështu që jemi një klinik ose një staf që i plotëson, dhe më thonë, kriteret e mirëfilta ose të duhura për një klinik stomatologike. Po, e jeni gjithë staf që keni orë nga Finlanda? Jo, në faktu në vetëm jam nga Finlanda, si the edhe ma herë, dhe më thonë, të themeluse e klinikës, po stafi tjera, pjesa tjetër, dhe më thonë, në Kosovë, ose profesionist nga Kosova. Po, cilat janë planet të sardhë në sezonit Saliu?
Unë duhna të fokusohna dhe më thonë të parandalimi sa më shumë. Të parandalimi dhe të promovimi pa tjetër. Promovimi pa tjetër. Kështu që ju falenderoj shumë për ftesën edhe mendoj që sa më shumë që promovojmë fokusin duhet ta kemi më tepër ose të bëjmë gjithçka që fokusin ta kemi te fëmijët. Na për ditën e fëmijëve e kishëm një vizit nga një kopsht në Prishtinë, ndoshta s'po du me vequ me emër, dhe ato ishin prezent 26 fëmijë. Tre prej tyre ishin, dhe me thonë, pa karjes në gojë. Po flasëm për një grupë mosh, dikun 6, 7, falem, 5 vjetë, 6 vjetë, dhe me thonë, para se me fillu shkolla. Kështu që mendoj se kjo tregon është një mesazh që na duhet më fokusu shumë atë për të fëmija, se ato është edhe dhe më thonë fokusi. Ma dje si mbas hullumtimeve, nëse ne fëmi për gjatë 3 viteve të fëmiris, nuk kryuat karjes në gojen e fëmijut, atëherë për gjatë gjithë jetës e ka situatën, ma të mirë, ma dje karjesi e ka dhe vështirë mu futë ma në organizmin, në më thonë, një organizm që s'ka pas karjes ma herët. Me qenë se jemi dhe tek fëmijët, po qëndrojmë ende këtu, e cekëm gjatë përgjigjeve ma herët që problemet e dhëmve, do me thonë, e mishrave dhëmve janë të larta tek ne. Po tek fëmijët, a ndodhë, do me thonë, tek fëmija, jo. Tek fëmija është ma tepër karjesi problem. Ma tepër karjesi. Po, karjesi. Po, sa i përket smundjeve të ndryshme, do me thonë, që paraqiten. A mundër me qenë edhe predispozicion genetik? Si mbas hullumtimeve, jo. Mendohet, ose mendojnë njerëzit, që është edhe pjesë genetike. Mirë po, jo. Do me thonë, krejt është të pastrimi i dhëmve, ose kujdesi i higjienis të gojës. Ose i përket nofullës, a mundet me qenë... Po, pozita, kafshime, këto janë genetike, mundet me qenë genetike, po jo prisha e, ose dëmtimi i dhëmve. Mundet smalti me qenë pak ma i dopt, mirë po nëse ti ose pacienti kushtën rëndësi, higjienës, ka format të ndryshme kur edhe smalti mundet me përforcu edhe me i nejt gati, se është që shme thonë diqka shumë që me parandalim regulohet situata. Mirë po nëse na e neglizhojmë, si pastrojmë, si rrim gati, vizitave, atëherë normal që edhe kom orë puna deri të prishja. Dhe trajtimi më pastaj mundet me qenë ma i zgjatëm. Absolut, absolut, po. Me qenë se jemi dhe drejtë fundit sa interviste dhe të kam sot këto, po e promovojmë tërkohën higjienën dentare dhe sa ka rëndësi. Cile është një thirrje që zonja Saliu ka për gjithë audiencën? Unë i ftoj gjithë profesionistë të fushës, ta informojnë popullin, ta njëftojnë popullin, që gjithçka është të baza. Nëse, ose katë nuk thuet, nëse 12 vitet e para të jetës, e kryojmë një stabilitet, qofte dhe nga aspekti i higjienës të gojës. Na automatikisht këna mu lidhë me qato elemente, ose sistemet të jetës që shi kemi formu prej vezlije. Edhe kjo do të na përcjellë, dhe më thonë, për gjatë gjithë jetës, edhe do të jemi edhe më të shëndetshëm, po edhe janë shprehi të duhura që duhet ti praktikojmë. Kështu që thirrje, po, shumë është me rëndësi kjo pjesë. Zonja Saliu, jemi drejt minutave të fundit të sa interviste, unë të falenderoj shumë që ishe sot pjesë të rritës, gjithashtu falenderit shumë që i ndoave gjitha këto informacione e këshilla sot me ne. Falenderit edhe juve për ftesën, kënaqësia është komplete imja, dhe mendoj se ja kemi i bërë që vendit tonë, të shërbejmë, të informojmë, të udhëzojmë në mënyrat e për mënyrat e duhura. Falenderit shumë, suksese. Ishte kënaqësi, falenderit. E tani po ju ftoj ta ndiqni edhe storin e fundit që Erdonita na ka sjell nga terreni dhe rikthehemi pas pak me pjesën e fundit të emisionit. Mund të ju ngjasoj në një fshat, por është pikërisht në kryeqytet. Mirë po idejimi i këtij kopshti ka pasur vetëm një arsye, që fëmijët të ndihen sa më rehat dhe si në shtëpitë e tyre. Mjafton të shikosh hapësirën e jashtme dhe gjithë është krijuar në atë mënyrë, që fëmijët të luajnë, të përlyen, të gatuajnë e të ushtrojnë aktivitetet që i mbajnë më të socializuar me jetën dhe të ardhmen e tyre.
drejtoreshe e këti kopshti qëndresa Lajqi, e filloi me shumë sfidave këtë rrugtim, dhe si një 23 vjeçare sa ishte atëherë, ja ka dalur për mrekulli. Falinderit së pari juve që gjetët ko më arë në vizitu nga afe. Unë jam qëndresa Lajqi, jam drejtoreshe kopshtit e kokits, që po zhvillon punën tashe e disa ko në kryeqytet. Është një kopsht kryesisht i ri dhe me një qasje të ri, pak më të veçantë se kopshtet tjera ndoshta. Çka ka të veçantë nëse kishim ujtë mëna veçuse dhe për këtë arsye kemi ardhë pikërisht për këtë veçantë? Duke fillu prej ndoshta lokacionit që ka në një pozitë shumë të mirë, do të thotë është këtu fëmijë ndjenë shumë të sigurt, janë të qetë, nuk ka shumë zhurma ndoshta dhe më rëndësishme ka gjelbrim. Dhe ne e qëmojmë shumë natyren, ajo qëka në daloneve është qasja do thot ekomitsora apo ekonaturaliste që e përdorim, duke fillu prej që thash prej lokacionit dhe pasaj deri tek ushqimi që e kultivojmë vetë dhe jasilim fëmive të gaqëm dhe të freskët, bionit që më përqen. Ajo është do thot edhe esenca e krejt kësaj që fëmijet me shiu fëmirin, ashtu si që kemi shiu na, do thot më largu nga teknologjia, më largu nga për shembull fëmijët në këtë moshë nuk kanë nevojë me bë detyra, me marr libra, do thotë kanë nevojë vetëm me shiu fëmirin, me këto këndë që i kemi zhvilluar ne jashtë. Ne i kemi edhe disa këndë pak më të veçanta që i mësojmë fëmijët që kur të rriten me qenë të përgjegjshëm. Për shembull është disa praktika që ne i bëjmë, siç është ripërdorimi i ujit të shiut, klasifikimi mbeturinave që ndoshta në shtetet e tjera e bëjnë tash sa kohë, por te ne nuk është shumë e zhvilluar. Fëmijët zakonisht luajnë me materialet të riciklueshme, po ashtu kësha pasjev me ju të regu që kemi me bëhe një ekspozit të hapur, me prenderet, me shoqrin, apo kush do që dëshëran më ardhë, me ekspozit me punimet të fëmijëve nga materialet të riciklueshme, por kjo tash është të nga marrë ku se ato punimit i bojmë fëmijit krejtësish vetë, edhe kemi bo një ekspozit të hapur, mi shqit me një qmim simbolik dhe pasaj ato mjetë më shku për fëmijit me nevoj. Ne mundohemi në zdo form pra me kontribu për komunitetin, për vendin ku jetojmë, për natyren, edhe ku ka më mirë se sa fëmijeve mi umësu këto qysh në fëmiri. Edhe ne besojmë shumë që këta fëmijë kërë tritin kanë me qemë shumë të përgjeqëm dhe kanë me dashë shumë vendin e tyre. Qëndrisa të regoj se veçanta e këti kopshti është se qasin e punës se kanë pak më sfiduese. Do të thotë fëmija mëson mas mire kur prek diqka me anë të prekjes dhe ne nuk jau ndalim këtë gjë me... Fatë mirësisht i kemi edhe print shumë të mirë kuptushem, sepse qasja jonë është pak sfiduese, sepse e dim që ka prinder që i dërgojnë fëmijet në kopshtë më luksoze, ashtë të temi edhe me veshje më luksoze, ne nuk kemi prej atyre, ne gjithmonë një thujmë dëshrojnë që fëmijet marrë me veshje sa ma praktike, dhe mësë me pas problem me i përly, sepse ashtu ata e shiojnë, nëse rrinë vetëm në kërniza, ata nuk kanë në shiu asë gjë. Kështu që e shijoj në maksimum, sidomos kur bjen shi, kur është koha e vjeshtës, tina e vjeshtës, i kemi ato rroba që vinë edhe hudhen puddles edhe pa problem. Deri të koha ndoshta përlyen, por nuk është problem asë për prindrit, sepse ja u shohin buzëqeshjen edhe lumturinë fëmijëve edhe që ajo është më rëndësishmja. Ne tash për 2 vite radhas e bëjmë edhe organizojmë kampin veror, që mbahet prej qëshorit deri në gusht, duke ja u dhe në mundësin kështo edhe shumë adetarve ndoshta, po edhe fëmijëve tjerë që kërë mbyllën shkollat apo kopshe shtetrore, më arë këtu me kalu një javë, dy javë, apo sa dëshirojnë ata. Ne kemi, do thot, javë të ndara, javë a shkencës e artit, edhe diri tash kanë kalu shumë mirë, edhe tash edhe pak po e për mbyllën, por ende është të vazhdu, dhe sepse kemi më përgadit për vitin shkollor që fillon në shtator, dhe të shrujtë rasin ju të regu që prinderve e kemi një zbritje për fëmije që regjistrohen në diri në muajnë shtator, për vitin shkollor 2024-2025. Kur bëhet diçka me dashuri dhe kur fëmijet janë të lumtur, nuk ka asgjë sfiduese. Kështu e përshkruan qëndresa punën dhe ratin që kanë me fëmijet. Nuk
e shoh dhe shumë sfiduese, edhe pse të gjithë e thojnë këtë gjë, ndoshta kur bëhet diçka me shumë dashuri edhe për kushtim ose kur e ki diçka ëndër, nuk e ndjen as lodhjen as kur gjë. Për neve është e rëndësishme më ardhë fëmia të lumtur në kafshë, me dalë edhe më të lumtur, edhe prindrit me qenë shumë të kënaqur. Edhe këtë gjë po mendoj prej komenteve të prindërve, edhe e kemi arrit. Normalisht i ka sfidat e veta, por i te i kalojmë. Falë prinderve që i kemi disha ti falendroj edhe publikisht janë shumë bashkëpunus, edhe ne ja u kuptojmë të gjitha dëshirat edhe nevojat, edhe unë thash, ne jemi këtu një kapë shumë familjar, si me stafin edhe bashkëpunimin me prind, qatë energji pasta e përqojmë edhe tek fëmia, kështu që ndoshta për qata kemi edhe lehtësime shumë në punë edhe nuk e ndjejmë lodhjen. Po, sidomos në moshën kur kam fillu në erë me 23 vjetë, kam qenë do në thonë drejtoreshë, kom marë gjithë përgjithsinë mbi vete, por e kam dashë gjithmonë shumë, edhe nuk ka barira kur dënë diçka shumë, normalisht me ndimin edhe mbështetjen e familjes, e gjitha këto i kemi bërë. Një mesazh është për prindërit së pari që gjithmonë me zgjedh mirë ku dëshironi me dërgu fëmijën tuaj, sepse vitet e fëmijërisë nuk përsëriten më, janë më të rëndësishme, janë jetësore. Mosha 03 deri edhe 06 janë ato që i vënë themelet për çdo zhvillim tjetër. Prandaj le të zgjedhin mirë dhe le t'ju falin fëmijëve një fëmijëri sa më të qetë, më të sigurt, më të bukur, larg luksit. Dhe po ashtu ndërsa për femrat edhe për grat, ti ndjekin ëndrat e tyre, edhe mos dërtuan asnjëherë pa marrë parasysh vështirësive. Ishim bashku, shoqëruam me story të ndryshme nga tereni, po ashtu me dy intervista të ndryshme, që në pjesën e parë pata të ftuar Olciona Shalën, neurometriste në qendrën Verbatoria. Po ashtu, në pjesën e dytë, bashkë me Zonin Fikrie Saliu, falem për rëndësin e higjienës dentare. U munduam që bashkë me Zonin Saliu të promovojmë rëndësin e kësaj fushë të mjekësisë dhe ndau me ne disa këshilla e informacionet të ndryshme që po besoj që sa do pak se cilit nga ju kanë ndihmu. Ne bashkë do të shihemi të shtunën e ardhshme nga ora 19:30. Juve deri atëherë uroj vikend të këndshëm.